doja që të realizoja një nudo vajze në mermer, me përmasat reale. Do më thënë, mendoj është shumë e vështirë, sepse të gëdhëndë është mermerin, të gjithë e dim që është shumë e vështirë, do më thënë, të gëdhëndë është i qik në i qik, është mërësisht e vështirë. Për sa ku e realizove këtë? Ka qenë një diku tek 50 ditë. 50 ditë edhe ka qenë një kohë shumë e shkurtër. Ndërkohë, më thuaj pak, sa i dhënë je pas këtyre nudove artistike dhe a posedon Akademia e Arteve modele për, apo vazhdojnë modelet që kanë qenë dikur? Po, vazhdojnë modelet që kanë qenë dikur, në fakt është shumë problem kjo çështja modeleve në universitet, sepse... Dhe da cekin pak. Është problem, nuk investojnë shumë, është gjunaf në fakt, mos investojnë në modelet, sepse aty është zhvillimi dhe një nga faktet që universiteti ka rënë, sepse realisht ka rënë, do më thënë, numëri i studentëve, nuk ka shumë interes... Skulptura? Skulptura, pse, edhe piktura. Pse mendon që ka rënë? Po ka rënë sepse e para kujtojnë se nuk ka treg, se vetë studentët kujtojnë se nuk ka treg, dhe dyta ka shumë munges kushtesh. Ka shumë cilat munges, janë ato mungesat e kushteve të akademisë? Një nga mungesat është modelet. Modelet është munges e madhe, sepse unë, kur shkojnë në universitet, po nuk pash se çfarë do bëj, si do mësoj. Unë vetë jam, do më thënë, nuk është vetëm shkolla që ka ndikuar tek unë. Tek unë ka ndikuar edhe profesori im i ndjerë, Arben Bajo, që unë kam qenë në studion e ti dhe kam punuar në studion e ti 4 vjetë, deri në momenti që a i ndroi jetë.